Gjykata e apelit të krimeve të rënda la në fuqi masën e sigurisë arrest me burg për prokurorin Axhigiu, i arrestuar për korrupsion në ushtrimin e detyrës. Seanca erdhi pas apelimit të masës së sigurisë të bërë nga prokurori i Krujës. Sipas prokurorisë, Axhigiu në këmbim të një shumë parash, ka tentuar që të zbus akuzën për Paulin Shporin, i akuzuar për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Gjatë operacionit për arrestimin e prokurorit, u ndalua dhe vëllai i Shporit, i cili dyshohet se i kishte dhënë Axhigiut 29.000 euro si pagesë për lirimin e të vëllait.